Dolces. Kysh, si ma ka bo krevatin? No, pi them kësaj, dolces. Qarë. Dolce, Si dashnia. çfarë? Ajo vetë para. Dy herë. Do Po vesonë dolce, a din çka nuk më pëlqen një sen të dolce? Se kur të fshin, të fshin kështu. Ju Nuk më mendoni pëlqen se në mënyrë fshini. ironike. Do njerë njerëzit me zgjedhin mitjaçe. t'ju lejnë të flisni për treguar vetveten. Si? Do njëherë ju lej të flisni që tregoni vetveten dhe s'ka nevojë Jo, unë për ti asnjë nuk koment na më shumë. lej të flasim, që ta tregojmë vetveten. Ne flasim kur na ka ënda dhe heshtim kur na ka ënda. Po, Dhe dhe ta ndonjëherë kur ju lej dhe pa ta bëjmë përgjigje në 8 me 2 kur na ka e ënda. bëjmë me Dhe ta qëllim palojmë në që mënyrë ju vetë zyrtare tregoni vetveten kur tuaj. të ma ka ënda. Dhe a di pse nuk merrem tash më me ty, sepse me ty e kam kryer pas 3 ditësh eksperiencën Big Brother. Palim në mënyrë vertikale, horizontale dhe gjitha gjanat që ti kam thënë ato 3 ditë, se cili banor që ka ardhë, e ka thonë gjan e njajtë, sepse aq ke. Por unë thjesht ta tregova në 3 ditë, në 3 ditorshin e parë. U, po harrova Nuk je bullizimin. riprodhuese, je ripërsëritëse. Flet shumë dhe s'thua asgjë, jeton në botën Ti po tënde thua imagjinare. ripërsërit shmin edhe botën imagjinare? Po unë. Apo dukem unë Alba pasqyrë? She, she, she. Ik Alb. Klodi u daldes ma herët. Ke Albën përpara, jo pasqyrë, Londrim. Kujdes ku Albën. flet. Zgjohu se Po të të ishte ka kap gjumi me pasqyra sy përpara, hap. s'do mund ta shikoja nga shkëlqimi që kam. Po dhe për këtë arsye po të shoh se e di që je Alba. Jo pa merak, se pasqyra reflekton çdo lloj shkëlqimi, mos ja ki gajlen Ti je pasqyrës. reflektimi im? Vdeksha unë. Po mënyra si flet, po mendoj që më mendon pasqyrë. Jo, jo, jo. Po s'ke faj, se të kam lexuar aq mirë, sa që një me mendon që jam ti. Po jo, nuk jam ti, jam Okej. lëndrimi që ta ka treguar se kush je ti. Po Patjetër. vrahesh. Faleminderit Komandante, Londrim. je e kënaqur? Vazhdo të luash me Arushin ti. Faleminderit Ke punë tjera. Londrim që po kujdesesh për mua duke më analizuar mua dhe duke më dhënë Jo, me zano këtë analizë kam bërë treditorin e parë, ku s'kisha ç'a të bëja, jo tani. Edhe tani e ke Kur bërë. isha, hu, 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 Përderisa as the- as tokë, as në qiell. Përderisa the, po të dalin fjalët e mia, do të thotë që akoma po i vazhdoni, po i bën Po të analizat për dalin mua. fjalët e për t'i mia bërë që t'i kam krahasimet thënë e tre të ditët e shkuarës para. dhe të tashmes tani Po pas të në krye të dalin 6 fjalët e javëve. mia që t'i kam thënë 3 ditët e para. Ti madje edhe në gjumë e ke thënë emrin tim, e kanë thënë katër banorë këtu. Apo? Po. Që janë afër teje. Unë kam thënë, ti the, unë jam ëndra jote, tash jo, je ankthi im. Kryesorjat kam dal në tru, në paranoj, në brënda, parazit në tru, jam bë me emrin Alba Po. Pollozhani. Po, po. Katër banorë e kanë thënë. Amak be, amak. A keni na, a e keni këtë llaf? O po, se na ne ka peja për me, që të fjalë që ti thunë, si kom një mati për i kena përdor shumë. Shumë për para. Luft, amak. Amak. Po, asë një skem dashurie, kjo është shoqja jeme, kaq. Këta e kam shoqe, ne të plasin nga i noti. As një s'plas nga inati, pa merak, se cili Jo, kemi Beati. jetët tona, rrugët tona të jetës. Nuk vdesim, plasim nga inati për rrugëtimet të Klaj. tjerëve. O Runo. We say we friends, but I'm catching you across the room. It makes no sense, cause we're fighting over what we do. And there's no way that I'll end up... Prapë ta kanë. O djali e ka i ma thu ka marrë taksirati. Po që keni mërë me flok mi tjela jeni, të E smur. ka i thu taksirati.